Nikos Verdis pritet në stadiumin Air Albania nga vëllezrit Veshaj, Elgi Doda dhe këngëtari i njohur me origjinë shqiptare. Ndërkohë, dihet që sot sheshi Air Albania është mbushur plot e për plot për të ndjekur live edhe këngëtarin grek Nikos Verdis, i cili pritet të performojë në Shqipëri dhe të ketë një koncert të madh dhe vetëm kaq, por duket se shumë personazhe të njohur të showbizit shqiptar dhe jo vetëm kanë shkuar për ta ndjekur atë.